Miqtë radiogjallja, në emisionin ton Udhëtime në përkishat e hershme të Shqipërisë, kemi ardhur në fshatin Shtrëmen, jemi në Mitropolinë Elbasanit. Në fakt, jo më kot kemi ardhur në këtë fshat, sepse është një fshat që njihet për besimin e ti, për kishat e ti, por gjithashtu edhe për njerëz të mrekullueshëm, besimtar dhe fetar që ka ky vend. Pikërisht për të na treguar më tepër rreth kishave të këtij fshati, të kësaj zone, të kësaj krahine, kemi ftuar sot në emisionin ton, pra Udhëtime në përkishat e hershme të Shqipërisë, klerikun përgjegjës që shërben në këto kisha, Meat Petro Haliri. Në linje të ndevil gjerinë e ruajte, në vjetjen të ndë nuk e praktisen, botë në vil gjereshe, në jetën me qedit shkon, jetën si linde këtu dhe ishmeton si gjithja prej dëngjes, shpirë trata në ojnin dhe se. Pra, si që e përmëndët, jemi në fshatë Shtrëmen, pikërisht në krajnë në shpatit dhe egzaktësisht në shpatin e poshtëm, duke qenë se kjo krahinë ndahet në dy pjesë, në shpatin e sipërm dhe në atë të poshtëm, dhe jemi në fshatin kryesor të krahinës së shpatit e poshtëm, në fshatin Shtrëmen. Fshati i cili dallohet për besimin e tij kristian ortodoks, është një fshat i cili të parët thonë se është fshati i 7 kishave, të cilët është pothuajse në çdo fis dhe në çdo periferi të kësaj të këtij fshati ka një prezencë të një kishe. Kisha qendrore është kjo kishë që ne kemi pas vetes tonë, është kisha e fitjes së zonjës Shëmëri, Shëmëria e Gushtit që ne i themi ose Pashka e Verës, ishte krye kisha. Pra këtu kryeshin ritualet kryesore. Ritualet kryesore kryeshin këtu dhe gjithashtu kjo ka zgjatur deri në vitin 1967. Kisha në fjalë, e cila nuk ekziston më, është ndërtuar në shekullin e 18 deri në vitin 1967. Vit në të cilën në vitin e mbrapsht që të gjithë tashmë e dimë që u rënuan pjesa dërmuese e kishave dhe objektet e tkurit të gjithë besimeve të tjera, por në rastin konkret u rënua kjo kishë me mjete sabotuese, shkatruese për të prishur atë traditë të bukur, atë arkitekturë të bukur, atë shtëpi kushtuar Perëndisë, dhe aty ishte shprehur gjithë talenti, gjithë adhurimi dhe gjithë çka tjetër që cilët e kishte komuniteti ortodoks. Dhe duhet të thënë ndoshta në këtë moment se të krishterët ortodoks ka një pasuri të pa llogaritshme në të gjitha dimensionet. Mënyra se si atë besojmë, vjetërsinë e tyre, traditën e tyre, shkrimet e shejta, shërbesat e bekuara, gjithashtu artin e të gëdhendërt, artin e të pikturuarit dhe shumë vlerat të tjera të cilat të gjenden brenda tempove të Perëndisë kushtuar Zotit tonë Isu Krisht. Kjo atë Petro, për parë se të kalujmë të kishat, kjo ka pasur një lidhje organike me zonën e shpatit, zona pra, gjithë zona që e zona e shpatit, edhe kjo. Krajina e shpatit. Pra, kanë zbritur nga shpati apo këtu kanë jetuar edhe ishte gjitha kjo një zonë e tërë? Ne nuk është se kemi dhëna aq eksakte për të le të themi theksuar, por ajo që dimë është se në kohën e poshtimit osman, të krishterët të cilët ishin në vendet pjellore dhe jetonin në habitatin e tyre, për shkak të presionit që u krijua për aq vite, sepse ishin pothuajse 5 shekuj në të cilën ishte ky poshtim në territorat e Shqipërisë, të krishterët u detyruan të rriqeshin në zona kodrinore, malore, madje edhe në zona shumë të izoluara për të ruajtur besën e tyre. Dhe këtu jemi pikërisht në zonën kodrinore të krainës së shpatit të poshtëm, që është fshati Shtrëmen. Dhe është një pikë strategjike, ndërtimi i kësaj kishe këtu kushtuar është fjetës së zonjës Shëmëri, e cila po të shikojmë me sy të lirë, shtrihet rreth rrotull nga të tjera kishat të cilat shoqërojmë. Le të fillojmë në krahun ton të majt, ne mund të shikojmë fshatin Fikas, i cili është përmbishon dhe atje duket kisha rënohet e kishës së Shëmpjetrit apo e gjithashtu edhe rënohet e kishës së profetit Ilia. Po të shikojmë pak më në veri, ne shikojmë krajinën e shpatit. Krajinën e shpatit në cilë duket pothuajse fshati Shelcan. Dhe madje mund të duket paksa edhe kisha e Shën Nikolos, e zografisur nga Onufri dhe djali i tij Nikola. Gjithashtu edhe fshati Valesh, ku ndodhet sërish një kish e shpallur në monument kulture të kategorisë së parë. Gjithashtu shikojmë fshatin Selt, në cilët gjendet një tjetër kish kushtuar fjetës së zonjës Shëmëri.
Dhe po thuaj se edhe të tjera kisha. Ajo që mund të themi rreth kësaj kishe për fshatin ton Shtërmend, gjenden kishat të cilat janë kisha Shën Athanasit, kisha Shën Lazarit, kisha e Shën Pandelimonit, anargjendit Pandelimon, dhe gjithashtu në vitin 2000 është ndërtuar kisha në qendër të fshatit, madje do thuaj një krye kish ose një katedrale për masat e fshatit në cilën ne jetojmë, ndërtuar nga foltumtëria e tij im Zot Anasasi me fondet dhe kujdesin e tij të veçantë dhe kjo kishë është e kastolisur dhe plotëson të gjitha nevojat që kanë komuniteti, qofshin këto pagëzime, liturgji, shërbesa të ndryshme apo qofshin edhe për shpirtje. Fshati i Shtërmend atë Petro njihet edhe për jetesën që bëjnë këtu shumë banorë, janë shumë fise që jetojnë këtu. Kush janë ndër fiset e njohura të këtij fshati? Dhe lidhjet e tyre, po themi, me kishat, sepse, si që më thanë, të fshat ka qenë fshati 7 kishave. Oh. Kam pasur në një lidhje fiset me kishat për kace, apo ka funksionuar si një tërë e gjithë zonat, e gjithë banorë tu? Është një traditë që është nuk është vetë në këtë krajinë, por në besoj në gjithë trevat ortodokse, që fiset të caktuara ka një shenjë të tyre mbrojtës. Pa tjetër që emrat e krishterëve ose të banorëve kanë emra shenjtorësh, është kjo është një traditë e ndërshekullore. Fisat më të përmendura që mund të kujtoj këtu në Shtërmend është janë fisi Mema, fisi Rasa, të cilët kemi pas edhe klerik me këtë mbiemër, fisi Lushi, fisi le të themi Çullaj, fisi Merdani, fisi Calja. Pra, po të shikojmë, kemi disa fise të cilat janë ata të cilat e përfaqësojnë këtë fshat. Dhe gjithashtu, ata kishin kishët e tyre në cilat kremtonin. Në këtë rast, këtu ku jemi në kishën Shërmërisë, ishte një kishë e cila kryesisht festoheshte nga fisi Mema. Duke qenë se në kohën e persekutimit monist, ata ishin më të persekutuar e këtij fshati, dhe me ardhjën e demokracisë ata le të themi u bën iniciator të ndërtimit të kësaj kishe. Së bashku me gjithë fshatin ata rindërtuan këtë kishë me këto përmasa që ne shikojmë sot në vitin 95 deri në rreth viteve 2000. Do të ndalemi gjithësisht atë Petro, por ringritjen e kishave sërish mbas vitit 1991. Por të ndalemi pak të themi që çfarë ndodhi me këtë vend pasi u shkatrua kisha atë Petro. Është e dhimbshme për të kujtuar se si thuhet që grupe të rinj nga zonat përreth, madje thuhet edhe nga qyteti i Gramshit erdhën këtu si aksionistë, të cilët erdhën me zellin për të prishur templin e Perëndisë. Dhe çuditërisht kur erdhën këtu ishte vërtet e vështirë për të realizuar e parë njerëz se u befasuan nga arkitektura dhe nga ato që gjetën këtu. Kemi parasysh që zona e Shtërmendit ishte një zonë e cila ishte e qytetëruar dhe e kulturuar. Sepse për para viteve, le të themi, para se të vinte monizmi, qyteti Cerrikut nuk ekzistonte. Të njëjta gjë ishte edhe për qytetin e Gramshit. Dhe kemi parasysh që këto janë qytetet të ndërtuara vonë dhe për nevojat e atij sistemi. Dhe ku erdhën këtu pan këtë lloj tradite dhe këtë lloj kulture, hezituan. Megjithatë, bindja e tyre, udhëtimi i tyre, rrugëtimi i tyre tashmë kishte marrë drejtimin negativ, por tashmë kishte marrë dhe guxuan dhe e shembon me mjete të rënda dhe e sheshuan çdo gjë. Nga ajo kohë, kjo në territorin e kësaj kishe, shteti ndërtoi disa, le të themi, bunker, disa vend strehime me idenë për të mbrojtur nga qarqet të caktuara, qofshin këto nga larta, nga poshta, po nga të gjitha idetë të tyre. Dhe për këtë arsye, edhe sot e kësaj dite, kisha është rrethuar nga këta bunker si një gjurmë të shkuarës, por megjithatë na vjen në mendje ajo e cila mendojmë dhe besojmë për Zotin Krisht. Atëherë kur Iligu mendoi se Zotin Krisht e kryqëzoi dhe e futi brenda në varr, për çuditë të gjithëve, ai u ngjall dhe guri i varrit nuk ishte më aty, por ishte ngjallur Zoti Krisht. Dhe ja ku është kisha e ndërtuar me kontributin e besimtarëve, me shpresarinë e tyre dhe çdo vit në datën 27 në darkë dhe 20 me kalendarin e vjetër, në datën 27 dhe 28 të muajit gusht, këtu bëhet një panajir për gjithë zonën. Pra ajo që e gjithë zona në një farë mënyrë u shkëputën dhe nga njerëz të cilët dashakeqës e shkatruan, janë po këta njerëz të cilët ndryshuan drejtimin e tyre, kuptuan që kishin gabim dhe vinë këtu për të kremtuar së bashku Pashkën e verës jetë ndrimin e Zonjës Shmëri. Atë Petro, ndalemi tani tek ringritja e kishës, ringjallja e kishës mbas viteve 1991. Të nisim me radhë kishat e para që filluan të ndërtohen, më përmend pak që ishte fisi Mema këtu nga Shtërmendi që nisi të ngrejtë të kishën, por gjithashtu dhe kishat e tjera, kisha e bukur e Shën Dimitrit gjithashtu që u ndërtua më vonë.
Viti 1910, siç e dim të gjithë, e gjeti komunitet, e gjeti Shqipërinë në një vend kaotik dhe pa shpresë. Dhe lavdi Perëndis që patriarkana në të cilët ishte varur dhe kishte marrë autoqefalinë kisha e Shqipërisë, kisha mëm, dërgoi një eksark për të mbikëqyrur të gjithë ecurinë ose gjendjen në cilat të gjendeshte kisha e Shqipërisë. Dhe ishte për të ardhur keq nga statistikat që kemi lexuar se kemi të parë se ishin shumë pak godina në këmbë, ishin pak klerik të cilët ishin në moshë të thyrë, të lodhur dhe me arsimimin e tyre aq sa mund ata të kishin bërë. Në rastin e fshatit Stëmen, në cilin ne po flasim, këtu përpara se të vinte demokracia, prifti i fundit që kishte ndruar jetë ishte atë Dhimitër Lushi. Para tij kishte që një tjetër klerik që ishte atë Anastas Rasa, dhe nevoja për të pasur një klerik dhe për të organizuar komunitetin ishte nevoja më imediate, i cile kishin nevojë të krishterët ortodoks të kësaj zone dhe pikrisht të këtij fshati të Shtërmen. Për këtë arsye, vet këshilli ose dhe themi besimtarët u mblodhën dhe sugjeruan djalin e priftit atë Dhimitër Lushi ta dërgonin për studime. Ky do të ishte Aleksandër Lushi, që më pas mbaroi studimet e tij në vitet 1982 deri në vitin 1995, vit në të cilin ai u shigurua ose u dorëzua në gradën priftërore nga ai vit dhe deri në vitin 2020 ai shërbeu si klerik i këtij kësaj krahine dhe kësaj zone dhe këtij fshati. Dhe ata ishin të cilët të bën përpjekje që kisha të mund të riktheshin ri funksionimit dhe ri organizimit të jetës shpirtërore. Besimtarët u mblodhën dhe dërguan një kërkesë fort lumturisë të tij Zot Anastasit dhe të gjithë organikës që ai tashmë kishte ngritur për të pasur një kishë dinjitoze për këtë fshat dhe për këtë komunitet këtu. Kryepeshkopi ka ardhur 2 herë vet për të vizituar këtë fshat, për të parë edhe ecurinë e besimtarëve, por gjithashtu edhe për të vendosur piketat se ku do të ndërtoheshe kisha qendrore e fshatit. Gjithë idetë dhe le të themi pritshmëria e besimtarëve ishte që këtu në këtë kodër të rindërtoheshe aty ku kishte qenë kisha qendrore. Por gjërat kishin evoluar nga viti 1967 dhe deri në viteve 90 që po themi. Fshati ishte sposuar më në jug dhe gjithashtu shtëpitë urbanistika dhe çdo gjë ishte zhvendosur më në qendër. Dhe kryepiskopi insistoi së bashku me gjithë le të themi njerëzit e tij që kishte pas vetes, këshillin e tij, vendosin që kisha të bëhet në qendër dhe të kishte përmasat e një pothuajse katedrale në raport me fshatin në cilin neve po flasim ose që ne jetojmë. Dhe kështu sërish fisi Kadiu dhe fisi Mema pjesën ndërmuese të sipërfaqes e ofruan sërish si truall për ndërtimin e kishës. Atëherë kryepeshkopi Anastas, duke parë këtë vullnet, sepse për herë ka kërkuar bashkëpunëtor në Shqipëri dhe nuk kanë qenë të pakët, paçka se ndoshta mund të ishim edhe më tepër, por nuk kanë qenë të pakët. Kur dëgjoi këtë bashkëpunim, atëherë kryepeshkopi Anastas hartoi dhe skicoi një projekt së bashku me zyrën teknike, edhe filluan punimet me duke ndërtuar këtë kishë, kushtuar shenjtit ton të dashur dhe aq popullor në gjithë botën ortodokse, po sa më tepër edhe këtu në krainën e Shpatit, shën Dhimitër Mirovlitit. Kjo ishte dhe kjo u shndrua më pas kisha qendrore e fshatit. Tani atë Petro të flasim më përmendet pak që kemi një kishë tjetër të shën Lazarit. Një ndër kishat e rralla të themi, se të paktën kisha që janë ngritur në nder të shën Lazarit, pra miku të Zotit tonë Jezu Krisht. Dhe çfarë po ndodh me kishën e shën Lazarit? Për së vërtetë, çfarë po ndodh edhe me kishën këtu? Me qënë se imi këtë kjo kishë këtu në fjetën e shërmërisë, pasi përpjekjeve të fiset Mema, por edhe të këshitë kishtarë për riparimin, ringritjen edhe vendin efiqient të kësaj kishe, ne kemi ardhur në këtë stacion ku kisha, le themi, është funksionale deri diku, por ajo akoma ka nevojët e saj për të mirëmbajtur. Pra ka nevojë që ajo të mund të pajiset me ikonostas, ka nevojë të pajiset pak me tavanin, i cili është jo i përfunduar në pjesën e shtresës së poshtme. Gjithashtu edhe ka nevojë edhe për dy dyer të kryesore, sepse për shkak të faktorëve atmosferik ato janë degraduar. Dhe gjithashtu është gjithashtu nevojë për të bërë një kujdes veçantë për sipërfaqet që kishat kanë pasur. Ajo që mund të themi është se pra nevojat për erë janë të mëdha. Gjithashtu krahas kësaj kishe kemi edhe kishën kushtuar Shën Lazarit, miku të Zotit tonë Jezu Krisht, e cila edhe ajo u ndërtua me kontributin e besimtarëve. Është një kishë e cila është mrekullibërëse, shumë besimtarë rendin atje për të lutur
kryesisht për të falendëruar, për të kunguar, për të shpresuar dhe për të parashtruar nevojat e tyre. Duke qenë se dhe ajo kishtë degraduar si shte bërë me mjetë, le themi, rrethanore dhe ju me shumë, le themi, me shumë cilësi, ajo ishte drejt degradimit ose drejt rënimit. Për këtë arsye, këshilli kishtar u mbrodhë dhe morën vendimin bashkë në koordinim me Mitropolitin Elbasanit dhe shësinë ti, Mzot Andonin, ne morëm iniciativën për ta shëmbër godinën e vjetër, ose le themi për ta të më nazisuar, dhe më pas për ta hedhur idenë e ndërtimit të një kishe dinjitoze, ashtu si ka hije shtëpisë Perëndis dhe Shënd Lazarit, miku të Zotit. Dhe kemi përparuar në atë, kemi marrë sipërfaqen e truallit, kemi ndërtuar bazamentin dhe presim që këtë pranverë të mund të realizojmë ndërtimin e saj, të pak në përmasat e karabinas, që festa e Shënd Lazarit të na gjejë të përfunduar këtë pjesë të fazë kryesore të karabinas dhe të mund të kremtojmë ose të liturgjisim në këtë kishë. Atë Petro, dhe një pyetje të fundit. Patjetër. Një pyetje që e përmendëm pak, por që ka të bëjë shumë e rëndësishme, po themi, për mbjetesën, për ekzistencën, për vazhdimësinë e këtyre kishave. Çfarë bëhet në lidhje me pronat që kanë këto, sepse ju më përmendët gjatë bisedës sonë përpara se të nisim edhe këtë intervistë, këtë bisedë sotme. Më përmendët që kishat kanë pasur shumë prona për ishtë vërtetë. Çfarë bëhet sot me këto? Dhe si mund si do sigurohet e ardhmja e këtyre, vazhdimësia e këtyre kishave? Kjo është një pyetje shumë e qëndësishme, por është e vështirë për të përgjigjur dhe madje është e dhimbshme. Ndonjëherë kaq e dhimbshme sa që nuk po përpiqem të mbledh veten nga dua ta filloj këtë përgjigje. Aq sa kemi lexuar nga tekstet të cilat i qarkullojnë sot në lëmin e përditshëm, është se shteti ateist komunist me një të rënd të lapsit mori dhe sekuestroi gjithë pronat e komunitetit fetare. Por le të kthehemi, le të mbetim tek komuniteti ortodoks, i cili por ishte vërtetë se ishte një nga posedusit e pronave më e madhe e pronave që posedonin rreth rrotull në territorin e Shqipërisë. Të cilat këto prona nuk ishin gjeneruar në mënyrë, le të themi, abuzive, por vetë besimtarët, vetë fiset të cilën e kujtuam. Vetë kisha me mundësitë e saj ishte zgjeruar për të mirë mbajtur dhe mirë funksionuar për nevojat e saj. Dhe në kohën e ardhjes së monizmit, një të mirë që mund ta themi në thonjza ishte se edhe megjithëse ata i sekuestruan dhe i përvetësuan të gjitha pronat e komunitetit fetare, mbajtën një të dhënë se çfarë ata morën në dorëzim në një farë mënyre. Dhe për ishtë të vërtetës, këto dokumenta ekzistojnë, këto regjista, këto përdoro ekzistojnë. Qytetërisht, megjithëse jemi 33 vite pas demokracisë, ardhjes së pluralizmit në Shqipëri, asgjë nuk është bërë në këtë lloj përpjekje për kthimin në identitet të pronave të atyre që kanë pasur. Edhe shumë e dhimbshme se si komunitetet fetare e akoma orvaten në kërkesën e tyre kaq të normale në kthimin e pronave. Si do mbahen këto komunitete? Në qoftë se Shqipëria sot ka një tranzicion të zgjatur, në qoftë se Shqipëria ka disa probleme ekonomike, sociale dhe shoqërore, është se komunitetet fetare gjithashtu nuk janë në nivelin e duhur për të përgjigjur hapit të kohës dhe nevojave që ka shoqëria. Por sepse kjo kërkon suport, kërkon burime njerëzore, kërkon mbështetje, kërkon burime ekonomike, si do të sigurojnë komunitetet fetare këto burime? Madje për ishtë të vërtetës, komunitetet tona janë taksuar deri para 5 vjetësh si biznese, dhe kjo ishte për të ardhur keq. Megjithatë, është bërë një përpjekje nga le të themi zyra e pronave në Tiranë për të regjistruar të gjitha objektet, të cilat janë ndërtuar me leje ndërtimi, dhe këtu duhet të themi se kisha ortodokse është motori i të gjitha godinave që kanë ndërtuar në rang kombëtar me leje ndërtimi. Nuk është ndërtuar në mënyrë abuzive, në shkelje të rregullave apo diçka tjetër siç mund të ketë ndodhur me individ, komuniteta apo persona të tjerë të cilët e kanë shkelur ligjin. Por megjithatë ne kemi regjistruar dhe tashmë posedojmë disa prej tyre. Mbetet për të parë me përparësi rimarrja e pronave, qofshin to luadhe, pyje, godina, sipërfaqe, të cilat akoma janë të lira. Nëse janë të zëna, atëherë shteti, sipas marrëveshjes që ka bërë edhe me kishën ortodokse atë qeveri të Shqipërisë, të futet në lëzbatimin e kombesimit që komunitetet të mund të riorganizohen, të ridimisionohen, që të mund të jenë në lartësinë e duhur, që të jenë dinjitoz, qofshin stafet, qofshin organika, që iniciativat, edhe të tjera gjëra si këto. Pra në këtë pikë ne mbetemi vërtet mbrapa dhe duam që mirë kuptimin dhe suportin e pushteteve, qofshin këto vendore apo qendrore, të mund të kthehet pronat tek i Zoti.
Të shpresojmë atë Petro, unë për para se ta mbyll, duke i falendëruar dhe juve për kohën që na gjetët, ju gjetëm duke punuar këtu për ishtë të vërtetës, sepse është edhe kohë tani që edhe pemët që keni mbjell ka nevoj për të kujdesur, për të mirëmbajtur, edhe të bëjthirje atë Petro të gjithë besimtarve të Shtërmenit, por të gjithë besimtarve anëmban që na ndjekin miqët e Radios Ngjallja, që të përpiqemi që të rikonstruktojmë të kishë të mrekullueshme, që po themi është bërë një pjesë shumë e mirë e saj, ka një çati shumë të mirë, ka nevojë për dyert që na tha që të ndihmoj për ta restauruar këtë kishë, për ta kthyer këtë kishë ndoshta jo ashtu siç ka qenë, por një kishë në një vend dinjitos, siç na tha atë Petro, siç ka hije dhe Zotit, të bëhemi bashkë të kontribuojmë atë Petro bashkë me miqtë vet, me besimtarët e kësaj kishe, mundohen ta mirëmbajnë. Shikojmë që kanë biopem, po mundohen që të rrethojnë ambientin, por që ka nevojë për të qenë bashkë, për të bërë të gjithë bashkë, me qëllim që ta kthejmë të edhe këtë në një kishë, si që ka hi edhe komunitetit dhe besimtarë ortodoks. Ti o portë qellore dhe arke shenjë, ti o mali shenjë të plot me shkëlqim, ore u dhejkese, ti o shkallë e kjellëshme, ti o paraj se mendëshme për evën shpëtonjëse, ti o thesar i botës i shtrejnë të i qmueshë, ti o nëne shenjë të ti shpëtimi na solem, na fajet e prinderve dhe malkimet e gjyshërve, prandaj të thëresim dërmje të prambiritën, të na dhurojë ndjesën dhe më kateve, neve që sot e kremtojmë besërish kujtimin tënd. Ishi me atë Petrën të ndëruar miqë Radios Ngjallja në emisionin tonë Udhimin e Përkishat e Hershme të Shqipërisë, sollën për ju zonën e Shtërmenit, Shpatin e Poshtën, dhe në emisionit të tjera do të pasojnë edhe pikërisht në Radio Ngjallja. Miru dëgjofshi.